الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونشكره، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والفجر وليال عشر والشفع والوتر، صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى أيضا في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، صدق الله العظيم. جماعة الروم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pati shumë kesh për shëndetja me mirë, shëndetja banorët e qilët dhe të tokës. Falenderime tona pa numërta, më meritore, pati shumë që i takojnë vetëm Allahu dhe Gjelal, kryusit ton, sunduesit ton, dhe furnizuesit i saqësie. Vetëm atë i falenderojnë, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojnë. Njëherë dëshmojnë dhe deklarojnë, po ashtu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte vula e të gjithë profetëve, ishte nebi dhe resul, më i dashuri i Perëndis, dhe këtë dëshmi e bojnë publike. Salate dhe salavate tona qofshin mbi familje e tij të pastërt, mbi shokët e tij besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët ndihmuan në përhapjen e fjalës la ilaha illallah deri më sot. Pikë sëpari këshiloj vetën, pas ta juve, që të keni frikë dhe dronë Allahot, që të fali 5 kohë namaz, sepse pa namaz, Allah i hisën gjenet nuk e. Thëtë Allahu dhe gjelatë, në Kur'an i familar, Bismillahirrahmanirrahim, wal fajr, wal layali ashr, wal shafi, wal watr. Sadaq Allahu al-Azim, shpesh edhe për gjuma është përmendur, në vazhdo të përmendur, rëndësia kur Allahu betohet në ndonjë një gjë, dietar të antën vini re, si që është wal asr pasha kohën, wal dini wal zejtun pasha fikon dhe ullinit, pasha ditën e fundit, pasha yllit rokec. Gjithë këto të shmojnë rëndësi e asaj gjëje ku Allahu betohet. E për hutbën e sotit, ne kemi vendosur në pikat shkurtra 5 gjatë shumë, flasëm rreth 10 ditëve apo ditës së Arafatit, ku Allahu te bareke ve teala është betuar në këto 10 ditë në Kur'anin familjar, më gjithësisht në kapitullin El-Fajr, ku thotë: "Wa shaf'i wal watr", pasha çiftit dhe pasha tekit. Të ndryshe tekit ka të bëj, apo me tekit në kuptoj, ditën e Arafatit. Çka është ditë Arafatit? Apo ngarje për emër. Imam Kurtubiu në libën e tij i cek disa mendime se nga ta ardhë fjallë Arafat. Ndërto njëri nga mendimet është se Arafat quhet vendi ku takuhe njerës apo njoftuhe në mëzvej. Nda e dhe ka marrë emrin Arafat. Mendimi tjetër është se thuhet se Ibrahimi a.s. për deri sa shëpiste një dit me Gjibrilin a.s. Gjibrili duke ja treguar Ibrahimit vendet e qabës, i tha, apo i dim këtë vene, apo i nje? Ibrahimi a.s. tha, po, po i di. Dhe nga për emre ka morë dhe emrin vendi Arafat. Mendimi tjetër është, që shpesh edhe dhe ndoshtë edhe kemi dëgjuar, është ai për të cilën thua që, pasi që Allah e gjeneshenu, i largoj Ademe dhe Halan, nga gjenetit dhe i vendosin e tu, Ademe dhe vendosin një vend tjetër, Halan dhe një vend tjetër, dhe pas një periudet të gjatë dohore, ata të dy të takuan para në kodën Arafatit, nga edhe e ka morë emën Arafat. Për vlerën dhe rëndësi, e këtyre dhe ditëve të Dhulhijhës,
في من آيات القرآن إذا حديثة البيغامير عليه الصلاة والسلام قدشن شكتور قدت يدت الرايا دت الرشمة دت شموعة قد الله نكبتوه نبيه اليوم يا يومي يتلك عريف وتعجريك تضدت pasi që është edhe sunet të agjeroj. Në qëse jo, djetë ditë të pljota, bile ditën e Arafatit, që të këni, dhe mbarë botën është në ditën e hënë, dhe të natën e Bajramit. Kodra Arafatit është para përsisht 20 km në lindje të Qafës. Aty haqit të buën dhe është rrit nga rritët e haqit dhe i lutën Allahot për falin e mëkateve. Pejgamberi alayhis salam për ditën e Arafatit ka thënë: dita më e mirë që vjen dielli gjatë tërë vitit është dita e Arafatit. Pastaj në ditën e Arafatit transmeton Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: s'ka të vjetë në të cilën Allah xhenna shanuhu falë dhe njerën nga zjarën më shumë se në ditën e Arafatit. Nuk është puna se tani për momentet e zjarën është duke të shkuar dikush. Për në qënë se Allah dhe gjelar dikën e ka caktuar qëkëj në gjehren, pasi që Allah është gjithdishëm dhe e dinë se cili për njëve qërë të të vëprojë dhe kutë ku e ka përfëndimin, me mëshirën e madhe Allah që është Erhamur Rahimin në ditën e Arafatit, u andrëm ka dirë në atyre njërësit të cilët kanë qenë caktuar për në gjenem dhe i caktuar për në gjenem. Mëshirë Allah. Pa të shimë që dita e Arafatit konsiderohet edhe dita e plëcimit të fesë. Është ditë feste, ditë gëzimi, ku pejgamberi a.s. e thot një thënje që Imam Buhari jo transmeton dhe do po dita Arafatit, dita e dhërjes dhe ditët e teshrikut, pra dita e dytë, e tretë dhe e katërt të Bajramit janë ditë feste për ne muslimanët. Ato janë ditë të ngrënjes, kryerjes dhe përmendjes së Allahut xhaleshanu. Rekomandohet dhe preferohet, është sunet që gjatë këtyre 10 ditëve e që shumica ditë kanë shkuar dhe kanë mbetur paktin të bërë të këbirë, të madhërëm Allahun dhe të themi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Walillahi lham. Pati shumë që se vafet janë shumë të mëdha, dhe veprat që bëhen gjatë kësaj dite, apo gjatë këtyre 10 ditëve, pati shumë që nuk janë njësës kur veprat që bëhen jashtë këtyre 10 ditëve. Dhe dispozitës se haqinjive në këtë ditë, sa duhet të agjerojnë, apo jo, djetarë të ndërë mendimet të ndryshme, ku mëj sakti është se haqinjit të cilët gjindën në haqë, nuk e kanë obligim të agjerojnë në ditë. Transmetëm nga Aisha radhiyallahu anha, e cila të regonë se gjatë kohës kur pejgamberi alayhis salam ishte në Arafat, njerëzit për një moment menduan se ai është duke agjeruar. Dere sa Resulullah a.s. ku afrua një enë me qumësht, ku dhe biu nga e enë. Dhe pasaj kuptuan që nuk është të agjeruar. Argument tjetër kemi rasin që Abdullah ibn Omeri, radhiyallahu anhu, të regëm se kishtë i kryer haqin, së bashku me pejgamberin a.s. Ebu Bekrin, Omerin, Dhothmanin, dhe nuk i ka par ata duke agjeruar këtë dit. Dhe në argument thoshte, unë nuk agjeroj në këtë ditë kur jam në haqë, asë unë nuk përdëroj e asë nuk dalëroj. Dërsa për ata të cilët nuk janë në haqë e që i mini është sunet i fort që të agjeroj në këtë ditë që i bje të hënën. Pejgamberi e selam në tregon dhe thotë se pas farzëve, pas agjerimi farzë që është buje i Ramazanit, ditë më të mirë për të agjeroj nuk të asë ditë a Arafatit. Andaj, kush ka mundësi, le të agjere ati, le të bëj istikfar të Allahot, e kush të ka nevoj për falje të mëkatëve, për nejme të mbushën me mëkatët të pljota.
Pejgamberi alayhis salam thot, në hadithin që transmeton Imam Muslimi, ditën e Arafatit e llogariste Allahu xhaleshanu si falje për vitin paraprak dhe vitin e kaluar. Pra agjerimi i ditës Arafatit i fal mëkatet e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm. Patyshim që këtu bëhet fjalë për mëkatet e vogla, jo për mëkatet e mëdha. Nga se për mëkatet e mëdha ne u jitin kushtet tjera, vetëm si qëtë e kushtet tjera që i kanë cekur dietarët. Allahu në Arafat, si që kanë thënë në djetarë, falë mëkate shumë, më shumë se sa guralecët që gjitë në zonën e shkretë tjeres. A qërëni, sepse vallahi e kur të të bini pishman. Katër imam të mëdhej, Ebu Hanifja, Imam Maliku, Shafiu, Ahmedi, kur është hapur tema rreth agjerimit kësaj dite, për pas Imam Hanbelit, këta tre djetarë tjerë kanë thënë se edhe në qëfë se njeri i kanë betër borç nga muaj i Ramazanit, mund të agjeroj ditën Arafatit. Imam Ebu Hanifja ka thënë nuk ka dert edhe në qëfë se nuk ka agjeru i kanë betër borç dhe një dit nga ditët e Ramazanit. Dy imam të tjerë kanë thënë se bënd të agjerohet, por preferohet të kryet aja që është farz, do të thëtë borçin dhe Allahot është po primar. Dërsa imam Hanbeli e radhiyallahu anhu ka thënë që është plotësisht dhe kategorikisht e ndaluar të agjerohet ditë Arafatit në qëfë se kanë betër dhe një dit për plotësuar nga muaj i shenjtë e Ramazanit. Mos të harrojmë të cekim edhe therën e kurbanit, kush ka mundësi i këtë therë kurban, sepse therë e kurbanit është tradit nga pejgamberi i ynë, babaj i pejgamberve, Ibrahimi a.s. që tjetë tradit, nga Ibrahimi a.s. e djenë bësët, janë therë kurbanat në katër anët e botës. Andaj është gëzim dhe është merit dhe pasim i sënjetit për nga meri të esram, a i cili arin, a i cili ka mundësi të aferë kurbanit. Dhe mishin e të aqkim fukarave, sepse se vopi aty qingët, Allah në ka sfruar me fukare, që të mos në këtë ditë në vështira. Kush ka mundësi, ditën e parë, dytë apo të tretë, ditën apo natën, dhe të aferë kurban. Me therë në kurbanit, a vjetë krasia nga Allah, që të shenu, sepse asë mishin kurbanit, asë leshe, asë gjopi ti nuk arrit të këllohë. Me thirën e kurbanën e kërpojmë afrim të këllohë dhe në gjelarë. Dhe në këtë mënyrë edhe fitojmë kitarësim dhe rahmetin e Allahë. Allahë në e prarohë të qëtë vebrat e mira që i kemë bërë gjatë këtyre dhe të ditëve. Në e falë më kate tona dhe në e mundësot presim edhe shumë të tjera në atyre të cilët ka mundësit prej kurban. Allahë u a prarohë thirën e kurbanit. E kullu kavli hadha, u stakfir Allah ali, u lekum, فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بين صلوات بين صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين وحميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين وحميد مجيد. Gjemati dhe rumë, i kam një kërkes për juve. Me qenë të një muezin i kësa gjemije, nuk jem imam, por hoqë është bedel në haqë dhe në parohise, me zamëcu dhe në hytve. Kërkes a ime për juve, ka të bëjë se sot i kina qitë për shkirit, përshkak se në ka orë një fakturë e rrimës. Ka që si shumë, dhe bashkë me fakturën e rrimës në ka orë edhe vrejtja për të shkyqe. Që se nuk paguët rrima, shkyqen. Këta ishe pak si pashtim të ato që e ka morë, s'pa ta faqin të akikin heqë. Kush ka mundësi për juve, dhe tjerë asë ka mundësi.
كتنا هيك القرآن إن شاء الله وفق الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. أتات سنة إفعالي نمازن قد الله إيابن زي شاطن دين قعيان شنيك من فرزور أتات أتياتي بفصرية عشد الله شيرسة بفصرية سيكندور الله يا كنيا دن يا مر كنيا دن بفصرية عشد الله دا يتني كشخة منسي أكسا كنزي أشتو شتو نظرون إلى ديسا ميتة پر من باتين الجميس هجيرة بفصرية جميس الله يشتو لين كشخة منسي. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله أكبر.